Qeveria greke do të paraqesë përpara parlamentit një paketë të re masa shtrënguese që parashikojnë 13.5 miliard euro shkurtime shpenzimesh. Parlamenti do të votojë për masat e ashpra, reformat në tregun e punës dhe buxhetin e vitit 2013. Këto janë kushtet që vendi të përfitojë nga FMN dhe Bashkimi Evropian ndihmën për të shmangur falimentimin. Masat pritet të miratohen të mërkurën, ndërkohë që përpjeket për kompromis mes partnerëve të qeverisë do të vazhdojnë deri në momentin e fundit. Pavarësisht thirrjes së kryeministrit që deputetët e koalicionit të votojnë masat, kreu i Dimar Fotis Kuvelis përsëriti se partia e tij qëndron e palëkundur për sa i përket deklaratave të saj. Për kryeministrin grek, kosti ndihmës 31.5 miliard euro është me rëndësi që ekonomia greke të gjallërohet, ndërkohë që një votë e mundshme kundër masave ka pasojë shkatërruese. Antoni Samaras deklaroi se votimi i rëndësishëm në parlament do t'u jap fund spekulimeve për daljen e Greqisë nga euro. Sa po të miratoj masat e reja dhe të marrim kostin e ndihmës, do të kemi likuiditet. Pasiguria do të marrë fund dhe frika për rikthimin tek drahmia do të zhduket, tha Samaras në një takim të Demokracisë së Re. Java që sapo nisi do të jetë një javë protestash dhe grevash në Greqi. Punonjësit e mediave ndodhen në grevë për herë të dytë brenda pak ditësh pasi kundërshtojnë planet për shkrirjen e fondeve të sigurisë sociale me skemën kombëtare. Sindikatat e sektorit publik dhe privat të Greqisë ditën e marrë do të nisin një grevë 48 orëshe.